Cu ce vorbim de camera? Vedem. Tu de camera. Cu ce vorbim de camera? Përshëndetje të gjithëve, unë jam Igena dhe mirë se erdhët në një tjetër video të kanalit tim. Sot nuk jam vetëm, jam me burin. Përshëndetje unë. Edhe do të bëjmë video në që ma keni kërkuar aq shumë. Së dihe nga që për të që për peso që e që vërë. Në më dihe. Dihe nga që ke emocioni që në muhë. Parja surit më është dhe vitja nëse njërë në bushet në ndjetë që. Sot do të regojmë si jemi njohur. Ta filloj unë apo të regojmë? Po, filloj ti, se unë zdi që atëm. Po, unë kam qenë edhe sebefi, ti e ta. Ti një qenë sebefi. Një po, ta kam pranuar unë kërkesën. Nuk ishte shumë që kishin dalë telefonat me touch. Kishte pak, por unë e mora pak si vonë. Edhe ma janë që ma soli gjagji. Edhe nuk dija si ta përdorja mirë. E në atë kohë nuk ishte as Facebook, ashtu unë. Nuk ishte Instagram, në fakt kishte, për ndoshta nuk ishte aq shumë i përhapur, as TikTok, ishte vetëm Facebook. E unë e hapa tek telefoni, po nga që nuk dija ta përdorja mirë edhe mbaj mend që kisha bërë një koment tek Ermal Mamaqi, në atë kohë Ermali bënte shumë kështu postime me barsaleta. Kisha bërë një koment dhe po, edhe ky më kishte bërë like. Edhe unë duke parë like-et që bëra like. E, kur bërë like? Te komenti, e aty e pa shumë. Kam bërë like? Po. Se kam bërë shumë atyre. Duke parë like-et, si duke pa dashje, kisha shtypur, kisha dërguar ftesë. E pranoj, tani mendoja që po ta fshi, do thot qa është kjo budallar që kështu që edhe më dërgoj ftesë dhe për 2 minuta ma fshin. Edhe e lasht, ta shkur të më shkruaj do t'i them që ta kam dërguar pa dashje. Shkruam pas... 3 ditësh. E, pas 3 ditësh, edhe hyn në mua betë këshu. Jo të shkemi direkt, po nuk e di se që më shkruaj të ditë shka që se mbaj me në tani. Mua më është fiksuar... Kërkes, dim, se jo, jo, mua më është fiksuar që më thejnë që ta 7 kate, dim, më morë frima, nuk e di se që më thejnë, nuk e më thejnë. Ah, që kërë të kodë, më dhe. Po, po. Folëm atë ditë, po jo shumë. Ta li e sinti. Ta li e sinti. Ti li e sinti. Nuk e mbaj në të të. Edhe më shkruan prapë pas një jave. Po dale, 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 më këtu më njerë. Qa me ndove kur të dërgova aftes? Kur më dërgova aftes? Thjesht, si gjitha aftesat. S'kisha dhe shumë aftesa atë edhe. Të bera për shtypjejsh? Jo, bera. Që ne e aftesa, nga do në aftesa të këshu. Po pëse s'më shkruat e direkt? E po s'të shkruat nëse, si jam nga ta që shkruat një panik. Aaa, a shindersho. A një kollashe? Folëm njerë edhe më shkruam prapë pas një jave. Pas një jave? Te më drejnë, nësë majme në zja. E, mua këshu më është fiksuar, pas një jave. Pas taj të luam duke folër shdo dit, shdo dit. Edhe ka qenë viti... 2014. Ka qenë viti 2014, më duket se ka qenë prill, datën nuk e mbaj mend. Nuk i dim datat fare kur kemi këto për vjetoret, nuk kemi hiç romantik. Kemi folur... Jo, datën martesës e di unë. E, atë se di unë, se di unë. E, atë e jam bini. E kemi folur vetëm kështu në telefon me mesazhe deri në muajin shtator. E më pas jemi takuar. Ko bënte Vlorën, bënte shkollën në Vlorë. E nga Vlora, dhe dy rojsh a vijon kërç. Po qa të bëri për shtypje kur më pejnë të vijin? Më bëri për shtypje kërë. Në atë kohë unë i kam pasur edhe flokët e shkurtra. Më kapi budalliku dhe e desha që ti bëja të shkurtra nga një atë që jasën. Po, bëj mend edhe që i thoja mos të rinte nga kjo anë që i kisha flokët pak për gjata. E i thosha gjithmonë që mos më rikte. Bëj mend të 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 se dje që student edhe unë në shpi ku do i gjeni mletë me të tako e shima shtes vazhduam shtu për 3 17 vazhduam të tako e shim shu për gati 3 vite edhe më pas u fejuam të fejuar kemi ndër një vit një vit?
Po. Një vit që isha ndaj dhe unë këti? Po. Jo. Sa? Tre muaj. Tre muaj? Po. Më fillojmë gusht, ne? Jo, në ajo dhe më tëmë. Po, po. Më shkurë dhe më tëmë. Po. Kemi ndajur tre muaj. Po. Kemi ndajur tre muaj zvejuar, edhe më pas kemi filluar të bashkjetojmë. Deri sa, erdi Adrola që u detyruam të martoheshim, se kishim plan jo sot, po nesër jo. Të bënim celebrim. Po. Të dasëm s'kemi bërë akoma. Do t'a bëjmë edhe dasëm, po kur t'bëjmë edhe një fëmijë tjetër. Po. Kur të pas kemi histori, se pas kemi edhe një histori interesante. Dhe? Po, shkur. Zijeshim shumë. Po, ne kemi arruar të themi që zijeshim. Ne nuk zijeshim pak, ne zijeshim për dit. Po. Për dit. Po kush ishte se bebi? Ti. Po, nuk zijesha ko. Me është gjelozë shumë. Po, se në inzore pojtën. Nuk është në një histori kush e di, po vetëm doja të thoja që nuk ka lidhje se ku njesh, mund të njesh ku do, në Facebook, në Instagram, në TikTok, në lokal, në punë, në shkollë. E rëndësishme është vetëm që të dashuroni, pastaj se ku njesh, ajo njohja është thjesht... Një fillim. Po, një fillim. Kaq. Pastaj se si vazhdon, është tjetër. Më mbajtë e qere kore këtu, pash ty lafe. Që të jem bërë, si jam nga ta që flasë. Në edhe kaqë edhe të vash falem dirit që më erë dhe në video. Po, bë të themi falem dirit shu, publikisht. Po, bë tjetër. Po, dhemi të gjithë falem dirit që nga dole, nga ndërove. I shala, ju digjit video nuk në hitë një dotë. Sanë, kjo. Bëjmë e pizza ndë e edhe. Tani do ikim të bëjmë pizza. Tani kjo ishte dhe video, shpesojmë shumë që të ketë përqyër edhe pse i ram pak shkurt. Po... Do ketë një tjetër. Isme. Po, edhe a fjallën që do bëjmë edhe video tjetër. Po. Kështu që shpresojmë shumë që t'u ketë pëlqyer edhe ne bashkë do të shihemi si gjithmonë në një tjetër video. Në bashkë.